kemi një lidhje Skype me Shkodrën, me le të themi mikun ton përhershëm Alban Asani për të mësuar se ç'ndodh pikërisht në Shkodër. Alban, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për këtë ndërhyrje. Zhvillimet i përkasin Shkodrës që ka pasdita e djeshme erdhi si një rufenjë qellë të hapur. Megjithatë, një lëvizje domosdoshme, nevojshme, si është pritur në Shkodër, Alban? Shikoj, jo në qellë të hapur sepse ka qenë një bashkëpunim me Tarmir Flori, me Presidentin Xhaferi për programat të mira për klubin. Unë mendoj sepse siç ka thënë sot Presidenti Xhaferi në intervistën e tij, se Flori është një aset i klubit, është dhe ka 2 vite që ka filluar këtë gjatë bukur të Vllaznia dhe nuk ka pas largim, por ka pas bisedimet janë që bëhet më të mirë për Vllaznin për momentin dhe të japin një impuls tjetër futbollistave. Unë mendoj se Flori është organik aset i klubit Vllaznia dhe është pjesë stafit, pjesë e klubit Vllaznia. Besoj se çdo ndryshim mendon për mirë dhe Flori si procesi vërtet ka menuar që vetëm vazhdim para egos personale dhe këtë e falendoj publikisht me gjithë zemrën sepse janë shumë pak djerë dhe të njerët në Shqipëni si vene ekipin para vetës. Unë mendoj si ka bërë një punë shkëlqyeshme për dy vite që ka ardhur ekipi i Vllaznis, në 30 detyme, po të shikojmë ju nuk keni mërë dhe klubi, por Flori është marrë me tëna nërsa shumë punë të këtu Vllaznia si nuk i takojnë, por për mirë e klubit ka se kemi ku edhe vetit. Pa ne e falenderoj dhe besoj që me ardhën e me erit dhe të këtë diska plus këtu Vllaznia, që ne të arrim objektivat më dhorë, që është fitimi të kupës, pashtu dhe e qërije për vitin tjetër. Me gjitha të, është një rast unikal, Alban, le të themi, nuk më rezulton që vetëm për arsye shumë madhore, pa por jo me situata vendimarje në dy javët e fundit kampionatit për para një finale, të ndrojë treneri, kjo është rast unikal dhe është vetëm histori shkodrane. Shiko, Vllaznia, Flori ka marrë kushtet më vështira të ekipit. Dhe është një vetit të njështë që ka marrë për sipër në daljën nga krizët e krizët të Vllaznia dhe besoj që e ka rritë sepse po të shikojmë ka dalë finalin në kupën e Evropës dhe ka eliminuar në dy ndeshje ekipin më të mirë pas ditë Partizanit. Dhe kjo është një mbrojtje shumë e madhe, po ashtu sepse Flori ka ardhur si me një mund fashë dhe Presidenti Xhaferi, klubi i Vllaznia, ja ka lënë detyrën, ndoshta për një tani përkohshëm, po duke pas parasysh se nuk po gjetet tani i duhur dhe besoj si Meli është në qatë klasit dhe me para të një djemë të ishta një Vllaznis që ka e donë Shkodër dhe besoj se bashkësidim me Presidentin Xhaferi kanë ba gjitha në duhëm. Me gjitha të faktës që një loj mënyre, çdo rezultat negativ i mundshëm, sepse kupa një finale është, Laçi, okej, mund të ketë një skuadër më të mirë, është favorit dhe vale se si qkoj dhe një loj mënyre amniston koha e pakët në dispozicion, pra ndaj dhe thash është rast unikal. Në një kohë që pritshmëritë e tifozërisë dhe qytetit janë të mëdha për trofe dhe kryesisht për Europën që do të shpëtonte sezonin. Unë jam i mendimit sepse shumë lojtarë të Vllaznia nuk e kanë justifikuar veten dhe ku një rezultat nuk duhet, nuk është ku duhet, ne po shikojmë Vllaznia vitin e kaluar me mësuar vetëm me finalist fitimin e kupës dhe pikë për pikë për në kampionat dhe për shpërgjitja ka shumë ndalta dhe gjithë po në barë e bëndë të bëndë një kështë përshqipër në rastin po kretë është të njeri dhe gjithë po një ju vëtë shikonin intervistat në ori kur nuk i ka shqipër i tarteret për mu ka bëjtë më shumë bëgjësi sepse se sa duhet sepse janë letarët që lozin, janë letarët që paguen dhe duhet bëjtë detyrën e vetë ku shumë letarë, unë jam i bindë nëse nuk kanë bëjtë detyrën e vetë dhe për asë që kanë atë Vllaznia. Dhe shka për punën e Laçit, unë menoj që Vllaznia është ekipi favorit, sepse jemi ne fitues të kupës Foqi, dhe do t'jemi ekipi i parë në Shqipëni, si do t'marëm dyherë titullin kampion fitues kupës. E me gjitha të, ju jeni mik me të, kam përshtypjen që keni biseduar, a është i mërzitur, sepse në fundit, çdo gjë regjistrohet në CV, në karrierë, në atë këtë pra në ambientin e Shkodrës. E ka konsideruar një lloj pabesie, Alban?
Shiko, unë të thashtë më dhe para, besë ishe qartë në konstatimin tim, Flori ka vu klubin para vetit. Flori nuk ka shërku kur, a ka në marrëshje me disë presidentin Gjaheri dhe Flori, përse janë dy miqtë mirë dhe ka fillu këtë aventurë bashkë. Flori është krajdiahti i presidentin Gjaheri, dhe pas kështë dhe është Flori kështë majtë ekipin të një binës e dhe në fundë sezonit, Flori kështë majtë ekipin. Jam sigur 1000% për misisë të kanë të bashkë dhe për respektin të kanë për njën tjetërin. Po ka qenë vetë Flori që i ka ba gjësedimi me presidentin për gjithë matë njërën e të mushme të klubë futbolin Vlaznia. Dhe kja ma mire mushme, shpresëm tjetë kjo, dhe thashtë si thashtë ma përpara, ashtë i vetit të njërë, pashtë ashtë mikë jemi, si ka vu klubin e qytetin para egos personale, si fundit në simi asit gjo para këti qytetit, para falit Vlaznist, para Shkodrës. Dhe kjo është rëndësishme, është një blerë e shtuar, me gjitha të nisja mbyllja një sezoni, me një staf teknik, keq apo mirë, do të ishte një rrjedhë logjike, sepse situata të tilla dhe dëmtojmë. Në krahun tjetër, duket që Vllaznis plus minus i ka mbetur përsëri finalja e kupës, në një kohë që riskon vendin e 4, Vllaznia me vendin e 4 është në Europë, po e riskon edhe për faktin sepse presupozohet që të dyja skuadrat në dy javë mbetura dhe Kuksi, luftën e ka me Kuksin, kryesisht, ti marrin të dy fitoret Alban dhe me shpresën që Tirana të vazhdoj në standardin e saj. Presidenti Alili mbrëmë theksoj që Tirana të luaj drejt dheri në fund. Po, në qo se Tirana lëtë drejt, dhe lëtë si me ekipin e Vllaznis, dhe jam i bindur se Tirana të luaj drejt, sepse është ekipi kampion, dhe është në shumë e vështirë, Tirana me Kuksin në shumë e fundit, ku Tirana lëtë para shpërdashmëve dhe atë ditë qënë kupën e kampionit, dhe besoj, jam shumë i bindur se do të ketë një ndeshje shumë pastër, dhe jam i bindur se Vllaznia do të dalin në Europë me përmjet kampionatit. Keni bindur, sepse ashtu që kjojtë Tirana kundër Vllaznis, ashtu dënojtë Tirana dhe i fundë kampionatit, atë dalin kështë dalin në Europë, por nuk ka ashtjelloj mënimit në ishë Shkodër, përse Kuksi do fëtë dëndeshër. Unë në i bidhën si Kuksi, si Vllaznia, dhe të uta si Arvale, besoj si në përmjet dëndeshër, kome pa shumë pa pritëna në kabinatë shqiptarë, sepse ashtë në kabinatët më të bukra, dhe ashtë në kabinatët më të drejta në vitin të punit. Në rast të dy fitoreve të mundshme, faktë është që Vllaznia zbrete pesta, për shkak të golavarazhit në përplasje direkte dhe imbetet vetëm kupa. Presioni rritet. Shkodra mësume me presion, Vllaznia mësume me presion, dhe besojmë si pashme për para, atër gjithë patëritona do t'jenë në Tiranë me finalin e kumës me Laçit, ku të mëzëria i sësitin në ati vetë do t'jetë të i mushë në Tiranë dhe Europa të t'jetë në Shkodrë, këtë t'jemi sigurë. Europa do të kaloj dhe nga Shkodra. Me gjitha të Alban, në mbyllje të këti edicioni, për mirë apo për keq, me trofe apo pa trofe, prap lipset një analizë shumë e thellë, tashme ngelet në dorë Mirelit, për të mësuar diçka më shumë se që do të bëj, po fakt është duhet një analizë dhe në përvojën tënde, apo në nuatjen tënde profesionale, shumë prej lojtarve nuk e kanë justifikuar si që the dhe duhet marrin çantat, sepse ndoshta nuk e justifikojnë këtë fanell. Normalisht, duhet bëhet një mësë finales kusë, duhet bëhet një mirë analizë e këti viti për lojtarë që kanë ardhë, për partë që kanë dhënë për fanellën e Vllaznisë, duke pas për arsyeshe ambienti është i mrekullueshëm, gjithçka kanë pas mënyrë më perfekte për një sportist që blozi në Shkodër. Pra nuk ka mungu asë mështetja tifoza, asë shtetja për shtetjet, asë shtetja e gjithë njerëzës të klubit që të bëjnë më të mirë. Dhe shdo njëri sot në profesionizm, besoj e di dhe vetë për mërënda se sa ka dhëmë për të fanel dhe sa ka marë nga këtë qytet. Alban, nëse ndalim një moment, që pëndodh me moshat e Vllaznia, 19 vjeqart e Vllaznis nuk janë gjusë në finale, janë eliminuar e fort internacionali. Normalisht... Që pëndodh, Vllaznia ka qënë zë gjithë të vite? Normalisht, kjo është lajmë, sepse kemi 10 vite që kemi qënë 12 kupa në Shkodër, dhe Vllaznia më ndohar në gjusë finale ose finalist, është lajmë në pandere për Shqipnin, por këtë vitë normalisht kishim pak mendën e madhe nërsi Shkodranë, sepse të këtë gjithë në parë, dhe unë respektoj dhe rëjë shumë fatë
Republikë të Akademisë së Djupit, që luajtën me mesilësi shumë të pakët se ki vlasnis, po me shpirë garët dhe me një entuziasm njerëz zakonisht mall dhe fitoi entuziasm dhe shpirë i garët. Pavarësisht se kemi edhe më shumë të finalistët kupës dhe jemi pretendent për kampion, Vllaznia, Akademia e Vllaznisë është elitë futbolli shqiptar dhe besoj se edhe këtë vit do të kemi shumë lojtarë që ne të ardhmen do të jenë pjesë e kampionatit shqiptar dhe publik shqiptar. Dhe kjo është e përrëndësishme. Presidenti i Tiranës theksoi mbrëmje që një nga kushtet për stafin vitin e ardhshëm është që dy lojtarë të akademisë të jenë patjetër në formacionin e Tiranës, në superiore. Ju duket logjik ky fakt? Jo, nuk duket logjik sepse kjo është një presion 100% ndaj stafit të klubit, sepse nuk do të bëhet me presion si kohët partisë punës. Pavarësisht se ndoshta ka zgjidhur mirë fikën me Tiranën, lojtarë që kanë luajtur, por aty unë besoj se është një person shumë i madh që ndi 2-3. Ai rrisi gjësit shumë dhe çdo të njërë që shështë një të rrëtëri, që së rritit shumë, duhet të fitoj fanelen me djerës dhe mund, jetë e fali, vetëm sepse i rrisi kod partijës, duhet se të bërë një 18-qarë në ekip. Tirana po bërë mirë për menagjimin e trive në ekipin e parë, po Tirana të gjusim të afni jetë dalin kampion, të nozin e me UEFA Champions League, sepse pas patë një karrierë, ose pas patë një titull kampion në akademin, është shumë e thjeshtë që është të kitë në ekipin e parë. Me gjitha të, dhe për të mbyllur, duke referuar rastit Seferit, ka dhe shumë nuk janë, po referuar rastit Seferit, është dhe mirë që të rritet pak edhe steka e shqitjes lojtarve në superiore. Paktën, në Tirana ka vënë një çmim limit që nuk mund t'a japi me çdo lloj çmimi, po do të arrijë maksimumin. Dhe kjo është një lloj indicie që disa element mirë nuk mund të lëshohen për një copuk. Po normalisht. Po thash edhe, kemi 10 vite me Bashkinë e Shkodrës. Me Bashkinë e Shkodrës këtu është ba si Ukrainë, do të thonë këtu ka ardhur çdo kush, ka vendosur çdo kush. Vetëm në kamoj dëshira për panelet, sepse më të qyë një hajnë me dy porta, sepse ka në shumë njërës që ka në hojshë futbolin shkohet dhe partijak, njërës të mund dhe asë njërë lidhe me futbolin, dhe kanë bërë që kanë bërë shkohetër. Pra kanë bërë lëtarë që kanë kashë lëtarë si Qinari, si Hebaj, shumë e shumë tjerë, si janë e lidhë futbolin shqiptarë, dhe sot është presidenca, dhe presidenca normalisht është në gjepin e ti. Por Tirana ka menduar mirë, sepse Tirana ka vite që është president privat. Unë do të falenderoj shumë Tiranën Tefik Osmani, drejtori, sepse është i vetmi person që nuk po lakohet në media, por është lojtar i kyç i Tiranës, që ka bërë shumë organizimin e mirë të trive të ekipit të parë dhe futjen e trive në ekipin e parë. Duhet t'i japim hakun t'i drejtë t'i djali tri, sepse hera parë si bëhet drejtor dhe ka një mëri shumë madhe edhe për financët dhe presidentin Halili. Mirë, Alban, faleminderit, si për erë. Faleminderit. Edhe t'faleminderit edhe për ndryrjen e sotme, duke njohur edhe, le të themi, duke qenë Shkodran, pjesë e klubit, po dhe mbi gjitha dhe shumë mik me Florin, po që gjithsesi meriton për atë çka ka bërë si kundër e thejë që vuri Vllaznin për para interesave të veta. Faleminderit. Faleminderit për të jetë, respekt. Ishte kënaqësi.